Janë të shumë të udhëtar të huaj që kanë quajtur krahinën e Oparit një shembulltyr të Zvicrës. Për të vizituar krahinën më malore të rrethit Korçës, Oparin, janë dy porta të mëdha. Mund të kalosh nga Kotovjati i Gramshit drejt Honeve, shkëmbinjve e dredhave të shkëmbit të Dobërçanit, nga mund sodit të shuj varat me ujtë të pastër kristalet shkumbëzuar, që zbresin nga karakollet e maleve të larta, deri poshtë kanioneve të lumit të Vollit, i cili qanë gryka tej për tej. Duhet se këtu do të tërtojnë hidrocentralet e mëdhenjë të Banjës në rrethin e Gramshit dhe i Moglicës në krahinën e Oparit. Do të formohet një mbledhës i madh që do të arrijë deri në Denas të Oparit sipër, sa arrijë në qendër të komunës, që kanë ngritur selinë e saj në fushën e dikurshme të Gopeshit, ku është ngritur fshati Moglicë. Dikur Moglica me histori të lash, strihej sipër dhe arrinte deri në malin e kullotave të Lenies. Por në shkurt të vitit 1977, rrëshqiti tabani tokës dhe shtëpit filluan të rrëzohen njëra pas tjetrës. Përballë kësaj fatkeqësie, u mobilizuaj gjithë vendi, me në kryemjeshtrin e dalluar Osman Dëllini. Kështu brenda 35 ditëve u ndërtuan rreth 100 apartamente, buzlumit të Vollit. Si çdo fshat i kësaj krahine, edhe Moglica ka historinë e vjetër dhe të re. Kyshme mua rënë ben në luftë kundër pushtuesve Osman e andartëve grek e mpas me Hasan Bey Leshecin, komandantin e qetës partizane në luftën antifashiste, të formuar në vitin 1922. Madje edhe me qetë nacionalistet Musa Bell, që mori pjesë në aksionet luftarake kundër zaptuesve fashist. Moglica, dikur një fshat i madh, shquhet për mbarështrimin e baktive si domos të dhenve. Ajo është e përmendur për djathin e saj, si Gopeshi për pekmezi, aqësa në pazarin e Korçës thuhej, djath Moglice, pekmez Gopeshi dhe gjallë Backe, se cili prej fiseve e banorve i madh apo i vogël të ketë qënë. Ka historinë e ti, të vjetër dhe të re. Kalon rrugën plot dredhe e gropa që pret të sistemohet e asfaltohet, shikonurën me qemer dhe shenjat e ideke të rrugës Ignatia, për të cilën jep shpjegime arkeologu Neritan Ceka. Si për rozmalit të Sogorës është fshati Dobërçan, që dikur kishte rreth 100 shtëpi, për të kënga popullore thoshte, Dobërçani terefiq, uj i shumë me bukë hiq. Tani në këtë fshat hedhsy drejt malit për pjet edhe shikon kopen e dhenve mbi 1000 kre, tufën e lobëve, mbi 50 e një biznesmeni o para, ka përtëritur tradit në lasht të blektorista asaj krahine, ashtu si e kërkon kohë e soqme, kalon urën mbi lumin e Devollit dhe del për para Zereci. Ka këtë fshat e ka originën dinastie madhe Muzakajve. Në Bung, kur dikur ishte kishe e shënëmëris, si pas memorjes të gjin Muzakës të vitit 1510, janë varojt të gjyshit e gjyshes ti. Të delë për para likjen i bukur i këti fshati, a aqësa 120 e ca vite më parë, patriotin Urinaci, kur vizdoj o parin do të thoshte, në do të shohës Zvicrën, shko në Zerec. Ky është fshati i Shaban Zerecit, një nga pjesëmarrësit aktiv të kryengritjes firit kundër monarkisë, e që në qërëshor të vitit 1922, formoi qetën Goro Par, e para në qarkun e Korçës dhe e tretan Shqipëri, asasaj 50 skrapali. Është vendindje komandantit trim të qetave partizane për shlirimin e Boskopojës, e 16 janar 1923. Jo largë Zerecit të fshati i vogël për me historit madhe, Rosoveri, nga këtë fshat e ka originën Kyprilin, me në krye me Metali Pashën, që modernizuan Egjiptin e kryon një dinasti, e cila vazhdoi rreth 200 vjet. Për të dinasti me origjinë nga Opari, Aleksandër Gjuvani ka shkruar një broshurë tërë. Këtej e ka origjinë edhe shkrimtari Fatmir Gjata, rruga tërhej drejt Vrëpëckës, ku të bie në sy të kja Bektashian e lën pasdore, që të kujton vrasjen me tradhëti të Robin Hoodit Opari, të quajtur i Shahin Matraku, në vitin 1908. Fshatrat e kësaj krahinë janë pëllëmbe histori. Aty duket si kur do të takohesh me kryengritësit e viteve 1700, kundër zaptuesve Osman. Në krye të fshatit duket si kur ka dalë të pres me derë të hapur Mehmet Dushari, pjesëmarrës i fare i ri, me armë në dorë në lidhjen e Prizrenit, luftarin kundër andartëve grek të vitit 1914. Si thot kënga, ja po zbret Opari zhveshur jataganë, greku nuk e duam, jemi shqiptarë,
Në në pyëshin kë keni të parë, vete kemi zgjedhur Mehmet Bey Dushar, krahinorin e kësaj krahine me qendër në Lavdar, caktuar nga qeveria Vlorës. Një tjetër këngë thotë, voskopoja me opar janë një e pandar, kanë një gjak e një zakon, shën prodhomi i bekon. Ecë rrugës dhe si kalon me radhë varvarën, malik jo parin, si për në plaj duket Kucaka, një nga qendrat kryesore të luftës shlirimtare, ku ka ndonjur për një kohë edhe shtabi përgjithshëm i ushtrisë nacional shlirimtare. Fshati ku nuk mundi të shkel kur këmbe armikut, binjake me të dhësht popqishti, që ndanë kufirë në ndërmjet o parit dhe gorës. Këj fshat në lasi ishte i lidhur me dinastinë Matrangve, edhe vetë piri këti fshati, kapitan Shahin Matraku, nga kjo dere madhe ka preardhje. Portat e tjera për të hyrë në opar janë qafe e Martës, qafe e Beqit dhe kullat e Gjergjevicës, kur zbret nga këto të fundit për balë të del Gjergjevica. Në këtë fshat më jemi 1919 umblodhën 500 vullnetar o parat në komandën e Mehmet Dusharit dhe pritën Sali Butkën, të cilët në emër të lidhjes shqiptare i dërguan ultimatum francezve që mbanin qytetin me qëllim të kuadrozonin grekve. Sa delësi për mbi fshat në lind duke të parisën pëllëm të dorës që nga qafa e Martës në majnë e Ostrovice deri në Bofnjë, zbret rrugë e vështirë, plot dreda, gropa e brigje dhe njëndesh në shkozanin e arrave të shumta. Nga këtë fshat e ka ardhur në kampioni botës në sportin e mundjes, Petro Strugji. Ky është fshati Fejzullah Shahinasit, mësuesit gjuhë shqipe që nga viti 1909. Është vendlindje dëshmorit Fej Mroqi që në viti 1914 dha jetën në Pogradec, kundër rebelve e bashkëbuzukve të Haxhikjamil. Për te i në majtë të shkëmbit shesyri gërmadat e punëmirës, djekur e shkatruar nga ermit gjatë luftës antifashiste, po shkëmbive të sajtë të pisur, kur dikur ishë ngritur shpit me mure trasha si kala, është fshati Denas, ku ka lindur më imi 1911 në Mihalaj Denasi, juristi më imi i qarkut korqës që nga shpallje pavarësis e deris androje. Pasaj vinë fshatrat më të dy kratë e lumit të Qemërricës, ku po ndërtohen tre hidrocentrale, një në Mariani, dyti në Zerje dhe i treti në Den. Po shtrugës duke në shtëpite Gurmujasit, në këtë fshat ka lindur një nga luftarët më të shquar të qetës Sali Butkës kundër andartëve grek, Aslan Hurra dhe motra e tij, nën Pashakoja, heroina e filmit Yjet Nedve Djatë. Rrugëre të që në fshatin Gjon Babas, i fshehur mes gjelbërimit. Ky fshat të kujton masakrën e andartëve grek më 1914, kur vranë dhe hodhën në lumin e Qemërricës Lilo Mujolari dhe rëmbyen minorenën në Behare. Ky fshat përmendet memorien e Gjon Muzakës, ku kjo dinastie madhe mbarështon të blektorin në malin e tij të përmendur. Këte e ka originë në Viktor Karapaci, që veprat e ti janë shmuar kryevepra në shekullin e 16, edhe drejtori Akademisë Red Voskopojës Teodor Kavalioti, ose ndryshe dhori në Stas Gjava, nga ky fshat e ka originë. Pasha Janinës bashkë me krye arkitektin e ti Oparakun Petro Korçari, me origin nga Lavdari i kësaj krahine, kishin ardhur në të fshat për ndërtuar një kalan ostrovi, si karakoll, jo vetëm për të vëzhguar oparin e Korçën, por edhe mëtej, deri në Berat e Vlorë. Kështu shkruajnë autorët Gahjo Veshje dhe Luan Islami në publikimin e Telegrafi Pikal. Po historia s'mbaron këtu. Faleminderit.